Zotrameti, a keni kontakte me deputetët të opozitës për ndryshimet kushtetuese dhe atë të kërkoni që të hiqet edhe 20%? Sigurisht që kemi kontakte, zot koordinatori i grupit parlamentar, Arbër Ademi është në kontakt të përhershëm, dhe unë jam takuar me zotin Mickoski, kam shprehur qëndrimet e Bashkimit Demokratik për Integrim. Dhe çështja e ndryshimit të kushtetutës, thotë, është një çështje që kërkon konsenzus, si politik, ashtu edhe etnik. Dhe çështja e 20% që ju po e ngrisni është problemi më i vogël përballë problemeve të mëdha, sepse 20% në substancë nuk ndryshon asgjë. Dhe kam shpjeguar disa herë që 20% është fut vetëm për të ndihmuar kompromisi dhe të mos dëmtohet substanca e marrëveshjes paqësore të Ohrit. Ku ka qenë shqiptar, është futur 20%. Kështu që edhe me vëmëronët kaluarën kam biseduar që nuk është problem kjo çështje për të zgjidhur, edhe me LSDM-n kemi bisedu që nuk është problem për të zgjidhur ky problem, dhe mendoj që është në vullnetin e mirë të gjithëve që kjo mund të arrijet në një periudhë të ardhshme.